Laura, dëgjo, dhe këtu shiko, sepse kjo pota nuk është do si do. Qëja jo të prishet, nuk është ka që thjeshtë. Duhet një stuhi që vjen vetëm në pjesë. Mas ndoshte të stuhi? Ja, ko e ke. Oh, sa keq, ishte një dita që bukur. Kushe mendonte se mund të godiste një stuhi? Duket sigur ka kaluar një tornado jashtë sezonit. Qenë kemi plot humor sot, eh? Duke parë që asnjë nga skuadra nuk e ka humbur pikturën, do t'ju japim edhe një shans tjetër. Skuadra që paraqet lulën më të bukur të Vincit fiton. Shumë e lehtë. Hopra, gjithçka e qartë tani, Plinia? Duhet të gjesh lulën më të bukur në botë. Kam betur vetëm diçka për të bërë. Shko e kërkoje. Nëse e kërkoj, atëherë nuk do ta gjej dot. E atëherë? Unë dua të jem e sigurt që do ta gjej. Dhe unë e di që ti e di se ku është. Sigurisht që e di, por nuk mund ta them sepse është një informacion që është vetëm për magjistaret. Babi! Por mund të bëj një përjashtim këtë herë. Lulja më e bukur rritet në majtë të malit të diellit. E si mund ta gjej? Po mos u nxito, isha duke ta shpjeguar. Tek mali djeli do të gjesh pemë në roj. E kuptova! Pemë roje do të mjap informacionin që më duhet për të gjetur lule. Ika! Duhet të lajmëroj pemë në roj për fëmijët. Pemë roj, unë të jap leje që të flasësh. Tregojo fëmijëve atë që duhet të bëjnë. Faleminderit, Plinia. Do të tregoj fëmijëve se çfarë të bëjnë. Uroj që të zbatojnë rregullat dhe mos të hyjnë në telashe. Vetëm ne e dim se ku ndodhet lulja më e bukur, edhe kujdes se mos ja thuash dokujt. Kush është aty? Jemi ne. Ne kush? Jam unë, Leo. Edhe unë, Lorenzo. Ç'kemi? Ah, që keni ju? Ku po shkoni? E po... Fusha! Nuk besoj se i këtë reguar se ku po shkojmë. Kështu ata nuk mund ta dinë se ku po shkojmë ne, shpresoj. Me kë po më ngatron? Sigurisht që nuk kam thënë se po shkojmë në malin e malit të diellit. Çfarë? Te mali i diellit? Nuk i ke treguar njeriu që po ikim te mali i diellit, apo jo? Jo, nuk u thash, ju u thash thjesht juve që të kuptojnë se nuk u thash atyre. Të lumt tutto brando. Të lumt vëlla. Askush se di se ku do të ikim ne. Askush përveç nesh nuk e di se do shkojmë tek mali i diellit. Unë mendoj se ata duan të ngjiten tek mali i diellit. Pa besueshme, si arritet ta zbulosh? Askush nuk e di se do ikim te mali i diellit. Le të shkojmë. Lajmërojmë të tjerët dhe do t'i ndjekim. Ja ku është mali i diellit? Për disa orë do të arrijmë atje ku duam. A je i sigurt që s'po na ndjek njëri? Qetësohu Laura, buzët tona janë të mbyllura si buzë të mbyllura. E si mund të flasësh kur i ke buzët e mbyllura? Mund të përgjigjem. Pse jo? Sepse kam buzët e mbyllura. Sa për të qeshur? Nëse marrim këtë shtegun këtu, mendoj që për disa orë do të jemi në majë. Shikoni pak kush janë. Pas kemi shoqëri. Na prisni. Buzë të mbyllura apo jo? Nxito nga Joan. I bie më shkurt. Është një mënyrë e shpejtë për të vdekur. Atëherë un po ju pres këtu. Lërini fjalët, lëvizni. Si do të mund të ngjitemi? Është shumë e rrezikshme. Nuk darim kurrë në majë, është shumë e rrezikshme. Mos u shqetësoni, djema, kam atë që na duhet. Vendosini kështu, si fillim duart dhe më pas këmbët. Unë atë gjë nuk do ta prek kurrë me dorë. Harrojeni. Bëj si të duash, por Laura do t'i vendoste për një sekond. Mi jep shpejt ato dhe mos ma përmend Laura. E shkreta Gjokonda, e dua. Këto mashtrime të vaksas të bëjnë kurrë punë me mua, më kupton? Zoti vesh kurrë ato gjëra. Lëviz, pardo. Vishi këto ose nuk do kesh ushqim për një javë. I vesha, ku do të ngjitemi tani? Sa e bukur, e mrekullueshme. Nuk kam parë kurrë diçka të tillë më parë. Mira lule shumë gjyshe të çdo forme dhe për mase. Do të jetë shumë e lehtë të gjej më të bukurën nga të gjitha. Na duhen e pakta 15 vjet për ta gjetur. Cila është më e bukura? Janë të gjitha të mrekullueshme. Ej, jam këtu. Lëvizni, nuk kam kohë për të humbur. Një pemë që flet.
Dhe çfarë problemi ka? Në filmat vizatimor kemi robot që këndojnë rap, mace dhe kuaj që flasin gjithashtu. E pse një pemë s'mund të flasë dy fjalë, a? Ju jeni fëmijët që po kërkoni për lulen? Ai po na priste. Po, pemë dashur, ne jemi. Lulja më e bukur mund të gjendet këtu, midis rrënjëve të mia. Pri, ju mund ta merrni lulen, por pa i shkulur rrënjët nga toka. Përndryshe, diçka e keqe do të na ndodhë të gjithëve. Në rregull, do të kemi kujdes që të mos shkulim rrënjët. Vazhdo, Gjokonda, merre. Prisni! Ne jemi fëmijët që ti, Pem, foli se e mali të djelit, duhet i tregoje se ku është lulja. Por unë nuk ishet ju ata fëmijë? Ata të mashtruan, ne jemi fëmijë të mirë që na ka dërguar Plinia. Dhe ju deshët të mashtroni Pem në roje? Por jo, e vërteta është që ne nuk e dinim. Në shkoj! Dhe tani do të mbeteni të përgosur këtu për gjithmonë. Në fal, Pema i me mirë, ku është lulja? Po është midis rrënjëve të mia. Por kini kujdes. Jo, jo. Edhe tani mund të kthehemi. Kemi gjithë kohën që na duhet. Nuk kam mbaruar akoma. Ata e këputën me gjithë rrënjë lulen e dritës. Ajo lule ishte shpirti i tërë pyllit. Dhe pa rrënjët e saj, gjithçka do të vdes brenda disa orëve. Dashur, nuk kishim si qëllim të të mashtronim, dhe për t'u vërtetuar, do t'ju a kthejmë lulen. Ju kam mbetur pak kohë, s'do t'ja dilni dot. Hej, e dashur Pem, nëse ti na lë të lirë, unë të premtoj që do t'a kthejmë lulen sa hapë mbyllësit. Mirë, po ju lë të ikni, në sytë tanë. Një vadhi ka humur ngjyrat e ti dhe pemët janë farë. Në regull, mblidhni sa më shumë gjethe që të mundeni dhe ngjitini ato me rëshirë ndërkohë që unë do të shkoj të gjej disa shufra. Leo, nga të gjitha shpikjet e tua, kjo duket më rrezikshmja. Nga dalë, Djema, për 10 sekonda do të jem në tokë, do të marrë lulen dhe pastaj Dilja do më tërheq duke përdorur litarin e lidhur në majën e parashutës. Është shumë e thjeshtë. Leo s'ka më asnjë shans tani. S'do të na ndalonte dot edhe sikur të vinte prej qiellit. Ja dolëm këtë herë. Ha! Dilja, tërhiqe litarin. E kapa. Jepi, Dilja, tërhiqe pak më fort. Se krahët me muskuj i ke plotë për plot. Jam shumë i forte, por si një lis. Shikoni sa bukur trupin e lëviz. Shpejt, ta kapim. Po Leo, nuk mund t'jetë kaq i hutuar, apo jo? A i po kthehet në malin diell. E vetë një gjë që duhet të bëjmë është të kapim lulen e parë që gjejmë dhe të fitojmë me që jemi garuesit e vetëm, apo jo? Tuto brando, rëmbe një lule të shfartoj dhe nëzitojmë të kthehemi në Vinci. Faleminderit, fëmi, pa ju pylli do t'ishte tharë. Dhe tani është radha jon t'ju ndihmojmë. Shikoni, kjo piktur do t'a lërë Laurën dhe Gotardon me një shije shumë të keqe. Ata herë ne... E po hëpre tani, nxitoni edhe na shpallni ne fitues. Deklaroj, më fitues? Fituesi është grupi i Leos. Kjo është për ty, Laura. Është një lule kongulli. Dim! Harrova të thoja se lulja e kongullit është e vetmja lule që mban ne shumë të keqe.